Kapitulli i parë. Për më shumë se çerek shekulli, qëllimi i madhor ka qenë strukturimi dhe zbatimi filozofisë së arritjeve dhe zbulimi shkaqeve që çojnë në dështim dhe demoralizim. Kjo me synimin për t'ju ardhur në ndihmë të tjerëve, të cilët nuk kanë prirje, por as mundësi për të kryer kërkime të tilla në këtë drejtim. Puna ime filloi në vitin 1908 si rezultat i intervistës që pata me të ndjerin Andrew Carnegie. Unë i thash sinqerisht zotit Carnegie se dëshiroja të regjistrohesha në shkollën e drejtësisë. Ndërkohë, kisha bërë një plan se si të paguaja shkollën time. Kisha intervistuar gra dhe burra të suksesshëm për të zbuluar se si ja kishin dalë ata të bëheshin të tillë dhe botova në gazeta të ndryshme historitë e zbulimeve të mia. Diku nga fundi i vizitës sime të parë me zotin Carnegie, ai më pyeti nëse unë kisha kuraj të zbatoj një sugjerim që ai dëshironte të më jepte. Unë ju përgjigja se kuraja është gjëja që kisha më shumë në karakterin tim, dhe se isha i përgatitur që ta bëja më të mirën e mundshme për të zbatuar çdo sugjerim që do të më ofronte ai. Mandej më tha: "Ideja juaj për të shkruar histori për gratë dhe burrat e suksesshme është e rekomandueshme për aq kohë sa do të zgjasë kjo punë. Unë nuk kam si qëllim t'ju shkurajoj në zbatimin e synimit tuaj, por dua t'ju them se nëse ju doni që me veprën tuaj t'ju shërbeni njerëzve për shumë kohë, edhe atyre që jetojnë sot, por edhe atyre që do të vinë më vonë, ju duhet shumë kohë dhe mund për ta bërë këtë. Ju duhet të zbuloni arsyet e suksesit dhe shkaqet e dështimit. Sot në botë ka me miliona njerëz të cilët nuk kanë idenë më të vogël se cilat janë arsyet e suksesit dhe shkaktarët e dështimit. Shkolla dhe kolegjet praktikisht na mësojnë çdo gjë, por jo parime se si të kesh arritje individuale. Djemt dhe vajzat shpenzojnë nga 4 deri në 8 vjet për të mësuar dija abstrakte dhe nuk mësojnë se çfarë duhet të bëjnë me këto dituri dhe si t'i vën ato në praktik. Njerëzit sot ka nevojë për një filozofi praktike dhe të kuptueshme për të arritur suksesin. Kjo filozofi duhet të jetë organizuar nga dituria faktike dhe të përmbledh përvojën e grave dhe të burrave të suksesshëm në këtë univers. Në gjithë shkencën e filozofisë nuk kam gjetur asgjë të përbashkët e cila edhe prafërsisht do t'i ngjante llojit të filozofisë që kam unë në mendje. Në fondacionin ton kemi disa filozofë të rinj të cilët janë tepër të aftë të mësojnë burrat dhe gratë për artin e jetës. Mua më duket se ka dhe një mundësi sipas së cilës duhet të sfidojnë të rinjt ambicioz si ju. Por vetëm ambicia nuk është e mjaftueshme për detyrën që të sugjerova. Kush ndërmerr këtë nismë, duhet të ketë shumë kuraj dhe këmbgulje. Kjo punë do të kërkoj së paku 20 vjet kohë e përpjekje të vazhdueshme, gjatë së cilës ai që ndërmerr këtë nismë, jetesën e vet duhet ta sigurojë nga ndonjë burim tjetër, sepse ky lloj kërkimi në fillim asnjëherë nuk është dobiprurës. Në përgjithësi, ata që kanë kontribuar për civilizimin përmes një pune të kësaj natyre, ju është dashur të presin qindra vjet pasikjes së tyre nga kjo jetë për të marrë vlerësimin për punën e tyre. 20 vite punë pa pagesë, pa mundësi, pa vlerësim. Si do t'i përgjigjej kësaj oferte Hilli? Ashtu si çdel më poshtë, Hilli e pranoi sfidën e Carnegie dhe me një letër rekomandimi nga ai shkoi të bënte intervistat e tij me gjigantët të asaj kohe si Theodore Roosevelt, Thomas Edison, John Rockefeller, Henry Ford, Alexander Bell, King Gillette, themeluesi i kompanisë Gillette Safety Razor dhe shumë të tjerë. Përpjekjet e Hillit më në fund arritën kulmin me disa libra përfshirë 8 vëllimet e ligjit të suksesit dhe mendo dhe pasurohu pas më shumë se 20 vjetë shkërkime. Mendo dhe pasurohu është libri më i njohur i ti, ku paraqitet puna themelore se si duhet të vetë zhvillohesh,
Në thelb, të gjitha parimet vazhdojnë të jenë pjesë e dijeve që jepen në fondacionin se si në ditët e sot me të arrim zhvillimi personal. Siç reflektohet edhe në përshkrimin e Hillit, procesi i zhvillimit dhe i publikimit të librit Mendo dhe Pasurohu ishte një studim i thelluar mbi parimet që ai zbuloi. Mund të thuhet se dorëshkrimi i poshtë i djalit u publikua një vit pas botimit të librit Mendo dhe Pasurohu. Kjo punë që një shikullim që bëri Hilli për veten. Aty ai shfaqi edhe veten tjetër të tij, por edhe mënyrën se si ai jep poshtë këtë shikullim dhe arriti suksesin duke përdorur të njëjtat parime të përshkruara në librin Mendo dhe Pasurohu. Poshtja e djalit na shfaq zgjimin shpirtëror të Hillit dhe si secili prej nesh mund ta takoj djalin dhe të mësoj prej tij. Nëse dëshironi të ndërmerrni një punë të tillë, ju nuk duhet të intervistoni vetëm disa persona të cilët kanë qenë suksesshëm, por edhe shumë të tjerë që kanë dështuar në përpjekjet e tyre drejt suksesit. Gjithashtu, ju duhet të analizoni me kujdes me mira njerëz që janë klasifikuar si dështak dhe të qartësoni kuptimin e termit dështim. Ju duhet të analizoni edhe ata burra dhe gratë të cilët shkuan në kapitullin e fundit të jetës së tyre të zhgënjur, sepse nuk e arritën qëllimin e tyre të jetës, sepse nuk e arritën qëllimin që i patën dhëm vetes. Sado që t'ju duken gjëra krejt të kundërta, ju do të mësoni më shumë se si të arrini suksesin nga dështimet se sa mund të mësoni prej sukseseve të tjerëve. Ata do t'ju mësojnë se çfarë duhet bërë dhe çfarë jo. Duke shkuar drejt përfundimit të kësaj pune dhe nëse ja dilni me sukses, ju do të bëni një zbulim i cili mund të jetë një surprizë e madhe për ju. Do të zbuloni se shkaku i suksesit nuk është diçka jashtë jush, do me thënë që nuk ju përket juve. Ky shkak është një forcë aq e paprekshme në natyrë, sa që shumica e njerëzve asnjëherë nuk e njohin dhe nuk e dinë se e kanë brenda vetes. Ky shkak është një forcë e cila mund të qëndë ndryshe dhe vetja jonë tjetër. E rëndësishëm është fakti se vetja jonë tjetër e shfaq shumë rallë ndikimin e saj tek ne, ose shfaqet vetëm në rastet të vështirësive të pazakonta në jetën tonë, kur ne të gjendur përballë fatkeqësive dhe dështimeve, jemi të detyruar të ndryshojmë shprehjet tona dhe të mendojmë rrugdaljen nga vështirësitë. Në këto raste, na shfaqet vetja jonë tjetër, pa e ditur se e kemi, që na nxjerr nga situata ku ne gjendemi. Përvoja ime më ka mësuar se njeriu i cili dorëzohet kur është afër suksesit, mendon se atë e ka mundur dyshimi. Nëse ai përpiqet të zbulojë se pse mendon kështu dhe çfarë shtyn saktësisht, a i zbulon se të ashqojtura dështime zakonisht nuk janë asgjë tjetër veç se një sinjal për të riarmatosur veten me një plan ose synim të ri. Shumica e dështimeve janë pasojë kufizimeve që njeriu i vë në mendjen e tij. Nëse këta njerëz do të kishin kurajër që të bëni një hap më përpara, patjetër që do të zbuloni gabimin e tyre. Shumica e dështimeve vinë si pasoj e kufizimeve që njeriu i vë vetes. Këto kufizime që njeriu i vë vetes janë një përcaktim mendor negativ dhe vetëdyshimi që kanë ata mund të jetë pengesa kryesore për të shkuar drejt suksesit. Me rënjet aktuale ekonomike, shumica e njerëzve të cilët gjatë gjithë jetës së tyre kanë bërë punën e tyre të duhur, tani për herë të parë përballen me vështirësi të mëdha ekonomike. Pengesa më e madhe për rimëkëmbjen e tyre ekonomike është frika e tyre dhe dyshimit e vetja, që është rënjosur tek ata nga përvojat e tyre aktuale. Po ju, a jeni pushtuar nga kriza ekonomike aktuale? A keni dyshuar te vetja dhe a keni sabotuar veten duke u thënë stop përpjekjeve tuaja për të realizuar ëndrat që keni? A jeni ju armiku me mathive të suaj? Në librin Mendo dhe Pasurohu, Hilli
tregon historinë e derbit, një kërkues ari, se si i zëmëruar, kur nga mënyra e tij arit nuk po nxirrte më asgjë, ai shiti pajisjet për nxjerrjen e arit, pothuajse me një çmim që është harak, një koleksionist i vjetërsirash në qytet. Blesi e kurishteve çoi në mënyrë ekspertët e duhur dhe atje bëri zbulimin më të madh të jetës së tij. Atë zbuloi se nëse Derbi do të gërmonte edhe tre hapa më tutje në mënyrë, do të zbulonte një mënyrë tjetër ari. Nëse Derbi do të kishte këmbgulur pak më tepër, ai do të kishte gjetur thesarin e tij, por ai dorzua dhe braktisi ëndrrën e tij kur ishte vetëm tre hapa larg saj. Në vend që të mbyllej në vetvete nga gabimi që bëri, Derbi mësoi nga përvoja e tij dhe vendosi të ndërtojë një perandori sigurimi. A do ta braktisnit ju kërkimin tuaj kur do të ndodheshit vetëm tre hapa larg suksesit madh? Në këtë libër ju do të lexoni se sa shumë nga ikonat e sotme këmbgulën dhe në situata shumë të vështira kur ishin vetëm tre hapa largarit. Filloi një jetë të re. Fjalimi i Zotit Carnegie eri përtëriu të gjithë jetën time dhe ndezi në mendjen time një synim të zjarrt, i cili më shtyu vazhdimisht pa marrë parasysh faktin që unë nuk e kisha të qartë se çfarë do të thoshte termi vetja ime tjetër. Gjatë punës si me kërkimore për të gjetur shkaqet e dështimit dhe të suksesit, unë pata privilegjin të analizoj më shumë se 25.000 burra dhe gra që klasifikonin veten në kategorinë e njerëzve të dështuar dhe mbi 500 të tjerë të cilët ishin të kualifikuar si të suksesshëm. Shumë vite më parë, unë pash të vetja ime dikë tjetër, dhe mbase kjo ishte vetja ime tjetër që kishte përmendur Zoti Carnegie. Zbulimi më erdhi ashtu siç thaj, si rezultati kthesave të rëndësishme që bëra në jetën time, të cilat përmbanin vështirësit që më detyruan të mendoja për rrugdalje të reja, vështirësit që kur më parë nuk i kisha përjetuar. Do të dëshiroja shumë ti përshkruaja këto zbulime pa përdorur për emra vetor. Por kjo është e pamundur, sepse kjo vjen nga përvoja ime personale, nga e cila unë nuk mund të ndahem sot. Që t'ju paraqes juve një pamje sa më të plot, unë dua të ndalem në dy kthesa shumë të rëndësishme në jetën time për të zbuluar juve hapa sa hapi rrugën drejt suksesit. Kërkimi këmbgulës për grumullimin e të dhënave nga i cili u arrit të nxirreshin 17 parimet për arritjen e suksesit dhe 30 shkaqet madhore të dështimit na kushtoi shumë vite punë. Në fillim më dukej se detyra ime e organizimit dhe kompletimit të filozofisë për arritjen personale ishte realizuar, por ky përfundimi imi ishte krejt fals. Detyra ime ishte shumë larg nga të qenit e kompletuar. Puna ime sapo kishte filluar. Me formulimin e 17 parimeve të arritjes së suksesit dhe me 30 shkaqet madhore të dështimit, unë kisha ngritur vetëm skeletin e një filozofie. Por ai skelet duhet mbuloj me mish, me aplikim real të saj dhe me përvoja jetësore. Për më shumë, këtë si skeleti të mbuluar me mish, më pas duhet të vishej edhe një shpirt. Kjo gjë mund të frymëzonte burra dhe gra të përballeshit me pengesat që hasnin pa u dorëzuar para tyre. Më pas, shpirti, i cili sapo ishte bashkangjitur skeletit, si një zbulim i mëvonshëm, u bë i dukshëm vetëm pasi vetja ime tjetër u përball me dy kthesat madhore të jetës time. Zgjodha ta kthea vëmendjen time tek talentet që mendoja se kisha për të rigjeneruar të ardhurat financiare të biznesit tim, si dhe aftësitë e tjera profesionale që zotroja. Mendova se këto dy gjëra mund të më ndihmonin. Vendosa që të ndiqja profesionin e reklamuesit, studiova në Universitetin e Chicagos dhe u bëra një menaxher reklamash. Vitin e parë gjithçka shkoi për mrekulli, por në fund të vitit unë u ndjeva i rrethuar nga një antipati e dhunshme për punën që bëja dhe u detyrova të jepja dorëheqjen. Më pas, hyra biznesit për hapjen e një zinxhiri dyqanesh së bashku me ish presidentin e kësaj dege në Universitetin e Chicagos dhe u bëra presidenti kompanisë së karameleve Betsy Ross. Për fat keq, ajo që në atë kohë mua më duk si një mosmarrveshje dështuar me bashkëpunëtorët e mi, më largoi nga ata. Ende në venat e mia lëvrinte joshja që kishin për mua reklamat.
Unë përpoqa sërish të jepja jetë kësaj ëndre dhe ndoqa kolegjin e biznesit, Brian Straton. Ndërmarja jonë po ecte përpara dhe po fitonte para me shpejtësi derisa SBH-ja hyri në luftën e parë botërore. Duke ndier një lloj detyrimi të brendshëm, të cilin nuk gjej asnjë fjalë ta përshkruaj, e la shkollën dhe u futa në shërbimin e qeverisë së Shteteve të Bashkuara në ndrejtimin personal të presidentit Wilson, duke e lënë biznesin tonë të shkonte drejt falimentimit. Në 1918, ditën e armë pushimit, unë isha të publikoja gazetën Rregulla e Artë. Në atë kohë, unë nuk kisha asnjë cent kapital, mirë po gazeta u rrit me shpejtësi dhe për pak kohë arriti të kishte shitje kombëtare rekord. Të ardhurat mujore nga ajo shkuan në gjysmë milion dollar, duke përfunduar vetëm në vitin e parë me një përfitim prej 3.156 dollarësh. Për të saktësuar se çfarë përfaqësonin 3.156 dollar në vitin 1918, ju themi se ato në atë kohë ishin të barabarta me 45.000 dollar sot, duke u bazuar në indeksin e çmimeve të ardhurave të tanishme, duke marrë një mesatare për çdo vit nga zyra amerikane e statistikave dhe me 202.000 dollar, duke përdorur GDP-n nominale për kapital. Nuk ishte një përfitim i keq si viti parë për një biznes gazete, po kur 80 deri në 90% e titujve të rinj dështojnë, madje edhe ata që ti quan të suksesshëm, ju nevojiten 3 deri në 5 vjet për të bërë fitim prurës. Disa vite më vonë, nga përvoja ime si botues i një gazete, unë mësova se asnjë njeri që nuk ka pasur më parë përvojë në botimin dhe menaxhimin e një gazete kombëtare, s'do ta çonte në përmend të hapte një biznes për të botuar një gazetë kombëtare pa pasur një kapital fillestar të paktën prej gjysmë milioni dollar. Nuk që e thënë që unë dhe gazeta Rregulla e Artë të ecnim më gjatë së bashku. Sa më shumë sukses kisha, aq më palumtur ndihesha. Ndërsa më në fund, grumullimi i mërzitjeve të vogla të shkaktuara nga bashkëpunëtorët e mi të biznesit më bën t'i dhuroja gazetën dhe të largohesha. Përmes kësaj lëvizje, ndoshta unë hoqa nga duart e mia një pasuri të vogël. Ky ishte vetëm fillimi i dashurisë së Hillit për gazetat. Gazeta Rregulla e Artë vazhdoi të botohej edhe pas tij. Më vonë u bë një botues i gazetës Sukses, një gazetë e cila publikohet ende dhe sot. Mandej, unë drejtova një kurs trajnimi për shitës dhe menaxher. Detyra ime kryesore ishte të trajnoja një armat prej 3.000 njerëzish të një kompanie me një zinxhir dyqanesh pune, nga e cila mora si pak 10.000 dollar për se cilin shitës që erdhi në klasën time. Për 6 muaj nga puna ime fitova të ardhë 30.000 dollar. Suksesi, sa u përket përpjekjeve të mia, u kurorizua me një pasuri të kënaqshme. Po përsëri përbrenda ndihesha tepër i brengosur. Nuk isha i lumtur. Çdo ditë ku bëja akoma më i dukshëm fakti se asnjë shumë parash nuk më bënte të lumtur. Pa shkakun më të vogël dhe të arsyeshëm për veprimet e mia, u largova nga një biznes nga i cili mund të fitoja një rrok të majme. Miqtë e mi dhe bashkëpunëtorët e biznesit menduan se u çmenda dhe nuk nguruan të ma thoshin këtë gjë dhe të më tërhiqnin në vëmendje. Sinqerisht, në parim pajtohesha me ta, por me sa duket s'mund të bëja asgjë që të mos e ndërmerja këtë hap. Po kërkoja lumturinë dhe ende nuk e kisha gjetur. Së paku kjo ishte vetëm ajo gjë me cilën mund ta qetësoja veten për veprimet e mia të pazakonta. Fundja, cili është ai njeri që e një mirë vetë veten. Edhe një herë, unë ndihesha shumë i brengosur nga përbrënda, nuk kisha i lumtur, çdo ditë ku më bëj ende më i dukshëm fakti se asnjë shumë parash nuk më bënde të lumtur. Unë e kam shkruar këtë për veten vetëm pak vite më parë, kur mora vendimin që të largohesha nga një punë e cila edhe pse ishte financiarisht shumë shpërblyese, ky vendim shumë kishte të bënte me misionin tim personal. Kërkoja të më hapeshin sa më shumë dyer. Ky ishte vendimi im më i mirë në jetën time profesionale.
A mund të mendoni ato kohra në jetën tuaj kur ju është dashur të merrni vendime të vështira, por që e keni ditur se ai që keni ndërmarrë është i duri dhe pse të tjerët dyshonin tek ju? Në vjeshtën e vonë të vitit 1923, unë gjenda i bllokuar në Columbia, Ohio, pa para dhe më keq akoma pas një plan me të cilin mund të punoja që të dilja nga vështirësitë. Ishte hera e parë në jetën time që u ndihesha i bllokuar për shkak të parave, pasi në xhep nuk kisha asnjë cent. Më përpara kisha munduar të gjeja para e të mos turpërohesha dhe asnjëherë nuk kisha dështuar në përpjekjet për të plotësuar nevojat e mia personale. Përvojat e mia të mëparshme më turullosën më keq. Isha pothuajse në det të hapur pas një komardare afër. Duhet të gjeja forcat që t'ia dilja mban vetë. Në kokë ndërtoja 10 traplane me të cilat mund të zgjidhja problemet e mia, por pas pak i hidhja poshtë e nuk i merrja as pak parasysh sepse të gjitha ato plane më dukeshin jo praktike dhe të pamundura për t'u arritur. U ndjeva si një njeri i cili kishte humbur në xhungël dhe nuk kishte me vete asnjë lloj busulle. Çdo përpjekje që bëja për t'ia dalë mbahen më çonte përsëri në pikën e fillimit, aty ku nisa. Por për pothuajse 2 muaj unë vuajta nga sëmundja e pavendosshmërisë. Madje sëmundja sa vinte përkeqësoi më shumë. I dija mirë në teori 17 parimet e arritjeve personale, por nuk dija të aplikoja në praktikë. Pa e ditur, po gjendesha përballë njërës nga vështirësitë më të mëdha në jetën time. Aty më erdhi ndërmend Zoti Carnegie, i cili kishte mësuar. Njeriu ndonjëherë duhet të zbuloj edhe veten tjetër të tij. Vështirësia në të cilin gjendesha ishte aq e madhe sa që nuk më shkonte ndërmend të ulesha e ta analizoja shkakun e gjendjes time dhe të kërkoja kurim. Sëmundja më e tmerrshme e njeriu është pavendosmëria. A jeni ndier ndonjëherë paralizuar nga pavendosmëria? Kjo ishte kthesa e parë madhore në jetën e Napoleon Hillit. Lëvizjet e tij nga puna në punë, duke kërkuar të përmbushte jetën e tij ideale profesionale, tingëllon si një dëshirë e shumë njerëzve në ditët e sotme. Njerëzit gjithmonë kërkojnë përmbushje në punën e tyre, mirë po telashi i hidhit ishte shkaktuar nga ai vetë. Sidoqoftë, ai e gjeti vetveten në shumë rrethana të ngjashme si ato njerëz sot që janë përpjekur dhe janë prekur nga situata aktuale ekonomike. Dështimi i përkohshëm e bëri Hillin të nxirrte përparësi dhe përdori atë si një fort nxitëse për të detyruar veten të mendojë dhe të bëjë analiza për të gjetur veten tjetër. Nëse ju keni marrë një goditje të rëndë nga rrethanat ekonomike, edhe ju gjithashtu mund ta përdorni atë si një lev apo motivim për të gjetur veten tuaj tjetër. Dështimi kthehet në fitore. Një pasdite më pushton një ndjesi për të dalë në vende të hapura ku mund të merrja ajër të pastër, lirshëm dhe të mendohesha i qetë. Teksa po mendohesha, befas arrita në një përfundim, përmes të cilit unë zbulova rrugdaljen nga vështirësitë e mia. Nisa të ecja dhe kur kisha bërë 7 apo 8 milje rrugë, ndjeva se u bllokova në vend. Për disa minuta, qëndrova sikur të më ishin ngjitur këmbët në rrugë e nuk mund t'i ngrija për të hedhur hapin. Çdo gjë rreth meje u erësua. Munda vetëm të dëgjoja një zhurmë të fortë si një shkarkim energjie, e cila pati një intensitet dridhje shumë të lartë. Pas kësaj, nervat e mia u qetësuan, muskujt e mi u relaksuan dhe më pushtoi një qetësi e madhe. Atmosfera filloi të qartësohej nga mjegulla e pak sekondave më parë dhe brenda meje më erdhi në kokë një mendim si urdhër. Urdhëri ishte shumë i qartë dhe i kuptueshëm. Për ty, ka ardhur koha të kompletosh filozofinë e arritjeve që e fillove me sugjerimet e Zotit Carnegie. Shko më njëherë në shtëpi dhe fillo të hedhësh në letër të dhëna dhe informacionet që ke në mendjen tënde.
Vetja ime tjetër ishte zgjuar. Në fillim u friksova. Përvoja ishte e pazakon dhe nuk e kisha përjetuar më parë. Unë u ktheva mbrapsht dhe rrugën deri në shtëpi e bëra pothuajse me vrap. Kur ju afrova shtëpis, pas të tre djemtë mi që po shikonin nga dritarja shtëpis, son, fëmijët e fqinjit të cilët po zbukuroni pemën e vitit të ri në shtëpinë e tyre. Atëherë mu rikujtua se ishte nata e krishtlindjeve. Përveç të tjerash, më pushtoi një ndjenjë shqetësimi që nuk më kishë pushtuar kur më parë. Dhe u kujtova se në shtëpin tonë nuk kishte një pemë krishtlindjesh. Këtë gjë ma shfaqi zhgënjimi që pash në fytyrat e fëmijëve të mi. Ndjeva dhembje nga ky fakt. Hyra brenda, ula te makina e shkrimit dhe fillova me njëherë të shkruaja zbulimet që kisha bërë për shkaqjet të suksesit dhe të dështimit. Mirë po sa e vendosa letrën e parë në makinën e shkrimit, më ndërprerë sërish e njëjta ndjenjë e pazakontë, e cila më kaploj kur kisha shkuar për të shëtitur pak kohë më parë. Në mendjen time më shkrepi mendimi. Misioni juaj në jetë është që të kompletoni filozofinë e parë botërore me arritjet individuale. Më kot, jeni munduar të ikni kësaj detyre dhe çdo përpjekje juaja ka dështuar. Ju që po e kërkoni lumturinë, mësojeni këtë mësim një herë për gjithmonë. Lumturinë do ta gjeni vetëm kur të ndihmoni edhe të tjerët ta gjejnë atë. Keni qenë një student kokëfort dhe duhet të shëroheshin nga kokëfortësia përmes shkrinjimeve. Pas disa vitesh, miliona njerëz, madje e gjithë bota do të kenë nevojë e do të fillojnë të mësojnë përmes një përvoje, e cila ka si bazë filozofinë për të cilën ju jeni udhëzuar. Ta përmbushni e ta kompletoni. Para jush, tashmë shfaqur mundësia juaj e madhe për të gjetur lumturinë duke kryer vetëm një shërbim me vlerë. Puno dhe mos ndalo derisa të kesh kompletuar dhe publikuar do shkrimin që ke filluar. Unë isha i vetëdijshëm se më në fund kisha arritur të prekja ylberin e jetës time. Për këtë arsye isha shumë i lumtur. Shfaqja e dyshimit. Magjia, nëse kjo përvoj mund të quhet edhe kështu, sa po kaloj. Fillova të shkruaj pak më vonë. Arsyeja më ngasmoj që unë të zbatoja një mision të çmendur. Ideja se një njeri i cili ishte aq poshtë sa s'mund të imagjinoj mund të shkruante një filozofi për arritje personale, më dukej aq qesharake sa që dhe vetë qesha si çmendur dhe i nxirja gjuhën vetes. Isha ullur në karike dhe shpupuria flokët me gishta, po përpiqesha të krijoja një alibi e cila mund të më justifikonte që ta largoja letrën nga makina e shtypit, por forca për të vazhduar ishte më e fuqishme se dëshira për të dorëzuar. Rash dakord me këtë të fundit dhe vazhdova. Forca për të vazhduar ishte më e fuqishme se dëshira për të dorëzuar. E mban mend kohën kur doje të dorëzoheshe para diçka, por diçka e brendshme të shtynte që të vazhdoje? Ka diçka. Mund të ketë qenë vetja jote tjetër. Duke u kthyer në të kaluarën tek ato gjëra që më kishin ndodhur, unë munda të shija se të gjitha këto përvoja të vogla fatkeqësisht, të cilat kishin kaluar, kishin qenë më shumë fatësielse dhe fitimprurse për mua, në krahasim me gjithë përvojat e tjera. Ato kanë qenë bekime për mua sepse më detyruan të vazhdoja punën, e cila më në fund më dha mundësinë që të bëhesha i suksesshëm. Madje shumë më i suksesshëm se sa të kisha zbatuar ndonjë plan apo synim të mëparshëm. Për pothuajse 3 muaj punova me dorëshkrime duke i kompletuar diku nga viti 1924. Në momentin që përfundova dorëshkrimet, u ndjeva sërish të joshur nga dëshira që t'i rikthesha lojës së madhe amerikane asaj të biznesit. Ju nështrova joshjes dhe u regjistrova në kolegjin metropolitan të biznesit në Cleveland, Ohio. Aty, fillova të bëja plane për të rritur kapacitetet e mija.
Në fund të vitit 1924, kishim hapur shumë kurse të reja pothuajse sa dyfishi rekordit të viteve të kaluara. Edhe njëherë, mikrobi shkurajimit hyri në venat e mija. Por sërish e dija se nuk mund të gjeja lumturi në këtë lloj pune. U alash këtë biznes bashkëpunëtorëve të mi dhe shkova në auditorët e universitetit, ku jepja leksione për filozofinë e arritjeve, punë së cilës unë kisha kushtuar shumë vite të jetës sime. Një ditë, do të mbaja një fjalim në Canton të Ohios. Fati, ose çfarëdo që tjetë ajo që vendosë për fatin e njëriut, pa marë parasysh faktin se sa shumë mundohet a i të luftoj kundër ti, për sëri më shfaqë për para dhe më balafashoj me një përvoj të dhimshme. Në auditorët e Kentonit, ndodhej i ullur edhe Don Mellet, botuesi Daily News. Zoti Mellet u interesua aq shumë për filozofinë e arritjeve individuale për të cilat fliste kumtesa ime, sa më ftoi të shkoja të takoja në ditën e ardhshme. Ky takim përfundoi me një marrëveshje mes nesh e cila do të hynte në fuqi në janarin e ardhshëm, kur Zoti Mellet planifikonte të hiqte dorë nga botimi i Daily News që të kujdesej për biznesin dhe publikimin e filozofisë për të cilën unë kisha punuar. Por në korrik të vitit 1926, Mellet u vra nga McDermott, një kontrabandist, dhe nga një polic nga Canton i Ohios. Ata u dënuan me burgim të përjetshëm. Mellet u vra sepse në gazetën e tij ai botoi lidhjen kontrabandiste mes shitësve të alkoolit dhe disa policëve të Cantonit. Krimi ishte nga më shokuesit që ka prodhuar kjo epokë. Në korrik të vitit 1926, vrasja gazetarit Mellet, botues i gazetës Daily News në Canton të Ohios, ishte një nga krimet që bëri bujë të madhe. Në 1925, Mellet kishte zbuluar një rrjet të madh korrupsioni brenda forcave policore të Kentonit dhe e botoi atë në gazetën e tij. Në artikullin e tij shënjestrojnë të tjera dhe shefin e policisë së Kentonit. Hill kishte raportuar se i kishte kërkuar guvernatorit të Ohios që të ndërmerrte një investigim sa i përket këtij korrupsioni, por ky detaj nuk u mësua kurrë. Krerët e grupeve kontrabandiste dhe një oficer policie paguan Patrick McDermottin, një kriminal nga Pensilvania që ta detyronte Melletin të heshte. Mellet u qellua me pistolet në oborrin e shtëpisë së tij. Vrasi me pagesë kishte pritur edhe Hillin aty që t'i vriste të dy, por për fat mirë një defekt i makinës së tij u bë shkak që Hilli nuk arriti atje në kohë. Në 17 korrik, New York Times botoi një artikull të titulluar Kërcënimet me vdekje ndjekin botuesit e Kentonit. Qytetarët e Kentonit u ndjen të terrorizuar nga kërcënimet e vrasësve nga rregullat e biçozhinjve, shitësit e alkoolit dhe kriminalët e tjerë. Ashtu siç e parashikoi Hilli, pasi dëgjoi për vrasjen e Mellet, mori një paralajmërim anonim që të largoi nga qyteti. Ai ku në Virginia Perëndimore, nga puna e palosh me një detektiv privat i paguar nga prokurori Stark County, Mick Dermont, dy gangster lokal dhe ish detektiv i policisë u burgosën më njëherë për vrasjen e Mellet. Shansi që më shpëtoi jetën. Atë mëngjes, pak minuta pas vdekjes së zotit Mellet, më telefonon një panjor dhe më jep një paralajmërim sipas të cilit kishte vetëm një orë për t'u larguar nga Kentoni. Nëse do të vonohesha më shumë, me siguri dhe unë do të përfundoja si Mellet. Me sa duket bashkëpunimi ime me zotin Mellet në biznesin tonë ishte keq kuptuar. Vrasësit e tij, me siguri besoni se unë isha lidhur drejt për drejt me zbulimin që ai kishte bërë në gazetën e tij. Nuk prita të kalonte një orë, por megjithatë mora makinën dhe shkova në shtëpinë e disa të afër me të mi në malet e Virginias Perëndimore ku qëndrova derisa vrasësit u vënë pranga. Kjo përvoj më kujtoj fjalet e Zotit Carnegie se janë vështirësit ato që na detyrojnë e detyrojnë njeriu të vërt trurin në punë. Për herë të parë në jetën time, unë u njoha me dhemje në vazhdueshme të frikës. Përvoja ime parë, para dy vitesh, në Columbus, më mbushi me dyshim dhe pavendosshmëri të përkohshme. Por kjo ishte përvoj që më mbushi me frikë të cilën unë mendoja se ishte pa mundur të largoja. Gjatë gjithë kohës që ndroja i fshehur, unë dilja nga shtëpia vetëm natën dhe kur dilja jashtë, mbaja dorën të pistoleta në xhepin e paltos me siguresën të gatshme për të vepruar më njëherë. Nëse ndonjë makinë huaj ndalonte para shtëpisë ku fshihesha, unë hyja në podrum dhe përgjoja lëvizjet e njerëzve nga dritarja e podrumit. Disa muaj pas ngjarjes, nervat e mia filluan të tendoseshin dhe nisa të humbja kurajun dhe durimin. Ambicia që më mbante gjallë gjatë gjithë atyre viteve punë në kërkimet e mia për shkaqjet e dështimit dhe suksesit gjithashtu u largua. Nga që hapa sapi,
Ndjeja se po rëshqisja dhe po bia në një gjendje letargjie nga e cila kisha frikë dhe nuk do të mund të dilja më. Ndjesia ime ishte e njëjtë me atë të një personi i cili ishte zhytur në moçal dhe teksa përpiqej me mishë shpirtit të dalë prej aty, sheh dhe kupton se është e kotë dhe zhytet thellëm thellë. Frika është një batak i vetë gjeneruar. Nëse unë nuk do të kisha ardhur në jetë nga një farë, materiali gjenetik i cili do të përbëhej nga çmenduria, me siguri që gjatë kësaj kohe nga kjo farë do të kisha dalë një njerëz që lufton për jetë a vdekje. Ato kohë tek unë bizotroni pavendosshmëria, ëndrat e çmendura, dyshimi dhe frika që ishin kthyer në brengat kryesore të mendjes time. Vështirësitë më të madhe me cilën u përballa ishte një katastrofë e dy anshme. Së pari, ajo që më mbante gjatë gjithë kohës në një gjendje ankthi, pavendosshmërie dhe frike, dhe së dyti fsheja ime e detyruar më brengosi pa mas, nuk arrija të llogarisja kohën dhe si rrjedhoi u dorëzova plagështisë. Aftësia e trurit tim për të arsyetuar ishte paralizuar. Unë e kuptova se duhet të punoja me veten që të dilja nga kjo gjendje mendore, por nuk e dija se si. Shkaktësia që më kishte ndihmuar të përballoja të gjitha vështirësitë e skaluarës më duket sikur më kishte braktisur dhe më kishte lënë të pashpresë. Vështirësitë që hasa u bën kaq të mëdha dhe shkuan deri në atë pikë sa lan pasoja të tjera tek unë. Ato filluan të dhemnin më shumë se të gjitha ato të para së bashku. Kjo do të thoshte se unë një pjesë të madhe të jetës sime e kisha shpenzuar duke u marrë me ylberin tim, duke kërkuar këtu shkaqjet e suksesit. Mirë po kisha harruar veten time dhe tani gjendesha i pashpres se çdo njëri nga ata 25.000 njerëz që unë i gjykoja si dështak. Ky mendim ishte tepër acarues për mua. Për më tepër e ndjeja veten shumë të turpëruar dhe në faj sepse kisha mbajtur fjalim me rreth e qarkvendit, në shkollë, në shkolla, në kolegje dhe para organizatave të biznesit, ku shpjegoja të tjerëve se si të aplikonin 17 parimet e suksesit që të kishin sukses në jetën e tyre, ndërsa vetë nuk mund t'i aplikoja dot. Në ato momente ndjeja se asnjëherë nuk do të mundesha të përballesha me botën dhe të kisha sërish një ndjenjë vetbesimi. Sa herë që shihesha në pasqyrë në fytyrën time vreja një lloj përbuzje ndaj vetes. Njeriu që më shfaqej në pasqyrë i shfryja në duf fjalë që nuk mund të thuhen. Fillova ta fus veten kategorinë e sharlatanëve, të cilët kurën kundër dështimit u afrojnë të tjerëve, pasi janë të pazot të aplikojnë vetë me sukses. Kriminalet që kishin vrarë Zotin Mellet ishin dënuar me burgim të përjetshëm, kështu që unë tani duhet isha i qetë dhe i sigurt se nuk mund të më kërcënoje jeta nga ata. Mi por nuk kisha të letë të dilja nga vendi ku isha fshehur dhe të rinisja një jetë normale, të filloja një punë e të tjerë. Nuk e kisha të letë, sidomos për shkak se tani unë kisha përballë më shumë frikën se sa kriminalet, të cilët më kishin dëgdisur në këtë arati. Kjo përvojë më kishte shkatruar aftësitë mia për të ndërmarrë iniciativa të ndryshme, e ndjeva veten në kthetrat e një depresioni që dukej si makth e po më merrte frymën. Isha gjallë, por nuk mund të lëvizja gjymtyrët. Nuk mund të mendoja dhe të bëja asnjë lëvizje për të kërkuar dhe për të ndjekur qëllimin që i kisha vënë vetes. Sipas sugjerimit të Zotit Carnegie, nëse dikush nuk ndjek qëllimin që ka vënë vetes, shumë shpejt ai do të bëhej indiferent jo vetëm kundër vetvetes, por më keq akoma kundrejt të gjithëve. Dal nga dal, unë po shfaqja pa kënaqësi dhe po bëhesha nevrik dhe me ata që më kishin strehuar dhe më kishin mbrojtur deri në atë kohë. Para meje ishte shfaqur një nga vështirësitë më të mëdha të jetës time. Nëse nuk keni kaluar një situatë të tillë, asnjëherë nuk keni për ta kuptuar se çfarë kam ndier. Vështirësitë dhe përvojat e këqija të këtij lloji nuk mund të përshkruhen. Që ti kuptosh ato më parë duhet ti kesh ndier. Aftësia ime për ta arsyetuar pothuajse ishte paralizuar. Hill ishte paralizuar nga frika e rrezikut fizik, mandej ndjej i turpëruar se si kjo frikë kishte zotruar dhe ai po zhgënjente të tjerët. A jeni paralizuar ndonjëherë nga emocionet e ngjashme? Po kur jeni përballur me vështirësi dhe frika të tilla, jeni ndjerë të paralizuar apo të motivuar? Nëse kuptoni dhe gjeni një zgjidhje për të dalë nga situata dhe reagoni pozitivisht, duke ndjekur ëndrat tuaja, ju mund të ndryshoni jetën tuaj për mirë një herë për gjithmonë. Shumë njerëz sot mund të kenë përjetuar të njëjta ndjenja zemërimi, të ndjekura nga neveria dhe ndjenja indiferencës. Ata ndjehen të shkurajuar dhe pa vetbesim për shkak të pasigurisë në jetën e tyre financiare apo atë personale. Ata ndjehen të zemëruar dhe në këtë gjendje e lejojnë zemërimin të mbizotrojë. Njëherë,
Kam takuar një njeri në këtë gjendje. Jam 30 vjeç, më thaj, dhe nuk shquhem si njeri shkathët kur jam blerës, jo më si shitës. Ai sillte me miliona arsyetime se pse nuk vepronte për të ndryshuar gjendjen e tij. I bëra të ditur se nëse ai nuk do të ndërmerrte diçka, asgjë s'do të ndryshonte. Duhet të përpiqesh fort që të ndryshosh gjërat në jetën tënde. Nëse nuk përpiqesh, pas një viti, vetmi dallim që do të kesh me gjendjen sot është se do të jesh 31 vjeç dhe nuk do të kesh fituar asnjë shkatësi edhe si blerës. Si ju tingëllon juve kjo ide? A ju tingëllon e njohur? Si ta shironi paralizmin tuaj? Napoleon Hill tani ndan me nesër si të i kaloj frikën dhe indiferencën që e pushtoi për pak kohë dhe gjeti shpresën, frymëzimin dhe motivin që të rigjeneronte suksesin në jetën e tij. Momenti më dramatik në jetën time. Kthesa në jetën time erdhi krejt papritur. Një natë vjeshte në 1927, pak më shumë se një vit pas incidentit të Kentonit, dola nga shtëpia dhe ecja afër një shkolle publike. Në majt të një kodre që gjendej në pjesën e sipërme të qytetit. Kisha marrë vendimin që para se të përfundonte kjo natë të luftoja me vetveten për këtë çështje. Fillova të ecë rreth e qark ndëtesës, duke u mundur trurin tim të mjegulluar, të qartësonte gjërat dhe të mendonte kthjellët. Duhet të kisha bërë disa qindra e cejake rreth e qark ndëtesës, kur diçka që i ngjasonte një mendimi të organizuar, filloi të merrte jetë në trurin tim. Ndërsa ecja i përsëritja pandërprerje vetes. Ka një rrugdalje për mua dhe unë do ta gjeja të para se të kthehem në shtëpi. Këtë fjali duhet ta kem përsëritur më mirë herë. Për më shumë unë e kisha me gjithmonë atë që thosha, isha i lodhur me vetveten, por po luaja me shpresën time të shpëtimit. Si një dritë rufeje në një qiell të pastër, në mendjen time lindi një ide që më dha një forcë të tillë saqë impulsi e tërhiqte dhe e shtynte me forcë gjakun poshtë lart nëpër venat e mia. Kjo është koha për testimin tuaj. Jurat në dëshpërim dhe u turpëruat me qëllim që të detyroheni të zbuloni veten tuaj tjetër. Nëse jeta e sotme ekonomike ju ka shkatëruar dhe ju ka çuar drejt varfërisë, ju ka turpëruar apo dëmtuar vetbesimin tuaj, konsiderojeni atë si një testim, ashtu siç bëri Napoleon Hill në vitet 1920 dhe në fillim të vitit 1930. Detyroje veten të zbulosh veten tënde tjetër, duke punuar me gjëra shumë të vogla në jetën tuaj, vetëm me këmbgulje dhe falëmbretësisë suaj ju mund të arrini suksesin që synoni. Për herë të parë, pas kaq vitesh, më rikujtuan fjalët e Zotit Carnegie për veten tjetër. Ai më tha se veten time tjetër duhet ta zbuloja para përfundimit të punës sime për kërkimin e shkaqeve të dështimit dhe suksesit. Gjithashtu, më kujtoi se ky zbulim zakonisht vjen si rezultat i një fatkeqësie, kur njerëzit janë të detyruar të ndryshojnë shprehjet e tyre dhe të vrasin mendjen për një rrugdalje nga vështirësia. Vazhdova të ecë rreth e qark shkollës, por tani sikur ecja në ajër. Pa vetë të dijen, ndjeja se po çlirohesha nga prangat që i kisha dhënë vetes, po dilja nga burgu ku isha futur. Po kuptoja se ajo fatkeqësi e madhe po më shfaqte përpara një mundësi jo vetëm të zbuloja veten time tjetër, por dhe të testoja filozofinë time të arritjes së suksesit, të cilën unë ju amësoja të tjerëve dhe ju thosha se është shumë funksionale. Së shpeti do ta kuptoja nëse do të funksiononte apo jo. Në atë çast, në trurin tim vendosa se në qoftë se kjo nuk do të funksiononte, unë do ta digja të gjitha dëshkrimet e mia dhe nuk do t'ju tregoja kur njerëzve të tjerë që të mos ndihesha fajtor. Ata duhet të bëhen vetë mjeshtrit e fatit të tyre dhe kapitenët e shpirtit të tyre dhe jo unë mjeshtrit e kapitenit tyre. Hill ka perifrazuar disa vargje nga poema Invictus e William Ernest Henley dhe i ka publikuar ato në vitin 1888. Në errësirën e natës që më mbështjell, e ze si vrima përshkon anë mban polet, pa pushim falenderoj zotat sido që janë, për shpirtin e pa konkurueshëm që më dhanë. Në 1001 vështirësi, s'jam stepur dhe s'kam qarë me zë. Në çomangën e fatit, mund të jem përgjakur, po kur nuk jam përullur. Pas zëmërimit dhe lotve, një hezez të meri më shfaq. Vitet rinin kërcënueshëm para meje, e unë tani tutje duhet a flakja frikën prej tyre. Nuk ka rëndësi sa e vështirë është jeta.
sa e mbushur me dënime është bota. Unë do t'je mjeshtër i fatit tim dhe kapiten i shpirtit tim. Mi majën e malit sa po lindi hëna e plot. Quditesha me veten si nuk i kisha vënë re më parë se sa shumë shkëlqente. Ndërsa qëndroja dhe vështroja hënën, një mendim tjetër ndriçoi në mendjen time. Ky mendim ishte: ti u ke mësuar të tjerëve t'i largohen frikës, ta shmangin atë, ti te i kaloj vështirësit që u vinë nga të papriturat e hidhura që u shfaq që në jetën e tyre, ndërsa tani veten tënde jo. Që tani e tutje duhet të flasësh me autoritet dhe përgjegjësi. Duhet të ecësh përpara, duke shkelur mbi vështirësitë të papriturat e hidhura me shumë kuraj, me një synim të qartë dhe pa u friksuar. Ky mendim solli dhe ndryshimin e kimisë së qenies ime, e cila më ngriti në një gjendje gazëllimi që s'e kisha njohur kur më parë. Truri im filloi të pastrohej nga letargjia në të cilën kishte rënë. Për një moment, u ndjeva tej mase i lumtur që arrita ti kaloja tër ato muaj tortur dhe se kjo përvojë jetësore më dha një mundësi që unë të testoja shkathësinë dhe saktësinë e parimeve të mia për arritjen e suksesit, të cilat unë me aq shumë mund e përpjekje i kisha nxjerr nga kërkimet e mia. Kur më erdhi ky mendim, ndalova stop në vend. Afrova të dy këmbët, ngrita dorën dhe përshëndeta dikë. As vetë nuk e di se kë, dhe qëndrova pa lëvizur për disa minuta. Kur e imagjinoni këtë veprim me siguri ju duket si budallëk, po ndërsa po qëndroja ashtu pa lëvizur dhe me këmbët e bashkuara, një mendim tjetër më erdhi në kokë në formën e një urdhri. Ai ishte aq i shkurtër, por për çudi nuk i ngjante një urdhri të dhënë nga ndonjë komandant ushtrie për ta zbatuar sa më parë. Urdhri ishte ky: nese në mëngjes, merr makinën tënde dhe shko në Filadelfia. Atje kërkon ndihmë dhe publiko filozofinë tënde për arritjen e suksesit. Ky urdhër nuk më jepte sqarime më të detajuara se si duhet ta bëja këtë. Pasi e mora, u ktheva në shtëpi, u shtriva në krevat dhe fjeta me një paqe të tillë mendore që nuk e kisha përjetuar prej një viti. Kur u zgjova në mëngjes, fillova më njëherë të bëja gati valixhen për të nisur drejt Filadelfias. Arsyeja më thoshte se po ndërmerra një mision prej budallaj. Kë njihja në Filadelfia? Ku do t'i drejtohesha që të më jepte një hua prej 25.000 dollarësh për të publikuar librin tim? Pyesja veten. Por, në atë qas, një mendim automatik më shkrepi në kokë. Më duke i se brënda kafkës time, kisha dikë që më fliste me a i zëtë lartë. Ndishë një vetë murdrat tani, në vënd që të bësh pyetje pa fund. Vetja jo të tjetër, do të të orientoj në këto udhëtim që do të ndërmarësh. Pra, kisha edhe një arsye tjetër se përse më duke i ka që absurd ky udhëtim për Filadelfia. Nuk kisha para. Por, sa po më shfaq ky mendim, vetja i me tjetër shpërtheu duke më dhe një urdhër shumë të mbret. Kërkoj i baxhanoku tënd 50 dolar, a i do të t'ja pa tjetër. Urdhri ishte i prerë. Pas një hezitim, undoqa udhëzimet që me ishin dhënë. Kur i kërkova baxhanoku tim para, a i më tha, sigurisht që mund të jap pa problem 50 dolar, por nëse do të qëndrosh atje për një kohë të gjatë, më mirë merë 100 dolar. E falenderova dhe i thash se 50 dolar do të më mjaftonin. E dija shumë mirë se nuk do të më mjaftonin aq para, por kjo ishte shuma që vetja ime tjetër më rekomandoi për të kërkuar dhe unë kaq sigurova. U çlirova shumë sepse baxhanaku im nuk më pyeti se pse do të shkoja në Filadelfia. Nëse ai do të dinte ato që mua më kishin shkrepur në kokë gjatë natës së kaluar, me siguri do të mendonte se unë më parë duhet të shkoja në një spital psikiatrik për trajtim, sesa të shkoja në Filadelfia në kërkim të shpirtrave të humbura. Unë isha. Nga njëri vesh, dëgjoja arsyen time që më thriste se isha krejtësisht i krisur, ndërsa nga veshi tjetër më zinte zëri vetes time, që më kërkonte ta injoroja sfidën dhe të ndiqja udhëzimet që ajo më jepte. Udhëtova gjithë natën me makinë dhe në mëngjes arrita në Filadelfia. Mendimi im i parë që më erdhi në kokë ishte të merrja një shtëpi me qira ose një dhomë modeste me çmim të ulët për 1 dollar në ditë. Këtu përsëri vetja ime tjetër mori situatën në kontroll dhe më dha urdhër që të shkoja në hotelin më të mirë të qytetit. Mua në xhep më kishin mbetur më pak se 20 dollar. Ç'të bëja? Kjo për mua ishte një fetvrasje financiare. Shkova në një hotel luksos, ju afrova recepcionit dhe i kërkova një dhomë.
Në fakt, duhet të them se fillova të pyes për një dhomë modeste aty hoteli, por vetja ime tjetër, të cilën sapo e kisha zbuluar, më dha urdhër të merja një suite. Kostoja e secilës vetëm për ditë dytë do të kushtonte sa e gjithë shuma që kisha në xhep. Ju binda. Kamarieri më mori çantat, më dha çekun për makinën dhe më drejtoi tek ascensori sikur të isha princi Galës. Ishte era e parë pas më shumë se një viti që qenia si më njerëzore po i bëheshin nderime të tilla. Për sa kohë jetova i fshehur, kisha qëndruar dhe larg respektit që kishin të tjerë për mua, të paktën kështu mendova në atë moment. Ndjeja se për ata që më kishin strehuar për një vit me radhë, në kushtet psiqike në të cilat isha, duhet të kisha qenë një barë rënd. Tani vetja ime tjetër ishte e vendosur të më nxirrte nga kompleksi inferioritetit në të cilin isha zhytur. I lash kamarit një dolar bakshish, pastaj fillova të parashikoja se si sa do të ishte fatura e hotelit në fund të javës, kur vetja ime tjetër më rekomandonte që të mos e kufizoja veten për asgjë nga ana financiare, por vetëm dhe mendoja se kur i kisha të gjitha aparatet që më duheshin në xhepin e xhaketës. Përvoja të cilën po përjetoja ishte shumë e habitshme për mua. Asnjëherë më parë nuk isha paraqitur diku ose nuk isha shfaqur, sikur isha dikush tjetër nga ai që isha në të vërtetë. Për më pak se gjysore, vetja ime tjetër më dha urdhra të cilat i ndoqa pikë për pikë gjatë qëndrimit tim në Filadelfia. Udhëzime që më merja më thoshin të prezantoja veten time në një mënyrë të tillë e cila ishte pothuajse krejt e ndryshme nga ajo që isha në të vërtetë. Hill u bë personi pasur që donte të ishte, edhe ne pajtohemi fort me parimin se që të jesh i pasur duhet të mendosh gjithmonë si i tillë. Gjithashtu që të bësh i pasur është shumë e rëndësishme të jesh dhe në mjedisin e duhur. Don Greni, nga fondacioni Napoleon Hillit, më tha dikur: "Në fillim unë i blija kostumet e Sobles në një dyqan kostumesh ku blinin shumë trashëgimtar të pasur. Pronari i dyqanit kishte vënë afër arkës një tabel ku shkruaj nëse do të jesh i suksesshëm së pari duhet vishesh." Sidoqoftë, ne rekomandojmë që të mos e imitoni Hillin në këtë rast, por mënyrën se si ai shpenzoi paratë që mori hua. Të pranosh urdhrat çuditshëm nga burimet të çuditshme. Udhëzimet që më dhan ishin: ti je krejtësisht në kujdesin e vetes tjetër. Duhet të dish se dy qenie kanë pushtuar trupin tënd. Në fakt dy qenie shumë të ngjashme pushtojnë trupin e çdo personi të gjallë në botë. Njëra nga këto nxitet nga impulset e frikës dhe tjetra nxitet nga impulset e besimit. Për më shumë se një vit ti je tërhequr si një skllav nga qenia e frikës. Mbrëmjen e pardjeshme, qenia e besimit e fitoi kontrollin mbi trupin tënd fizik. Për këtë gjë ti duhet ta quash këtë qenie të besimit vetja jote tjetër. Ajo nuk një kufizime, nuk ka frikë, nuk e një fjalën e pamundur. Ti udhëzove të zgjidhe këtë mjedis luksi në një hotel të mirë, një mjedis që do të shkurajoj dhe do të heq fuqinë e qenies së frikës që ajo të mos kthehet më tek ti. Vetja jote tjetër e vjetër nuk ka vdekur. Ajo vetëm se sa është shfronësuar. Pra ajo do të ndjekë kudo që të shkosh, edhe nëse të jepet një mundësi e favorshme, ajo do të ngjitet pas dhe do të marrë sërish në kontroll. Ajo mund të marrë në kontroll veten tënde përmes mendimeve të tua. Mbaje mend këtë dhe mbaj dyert e mendjes sate të hapura fort në çdo moment kundër çdo mendimi i cili kërkon të të kufizoj në çdo mënyrë. Vetëm kështu ti do të jesh i mbrojtur. Mos e lejo veten të brengosesh për para pasi ato do të vinë vetë në kohën që do të duhen patjetër. Tani le të shkojmë pak te biznesi. Së pari ti duhet të dish mirë se qenia jote e besimit kujdeset për trupin tënd. Ajo nuk bën mrekulli, por nuk del kur kundër ligjeve natyrore. Ajo ka marrë në kujdes trupin tënd dhe ajo do të rrëfej rrugën kur ti ta thrasësh. Kjo ndodh përmes impulseve të mendimeve të cilat do të vendosen në mendjen tënde për të ndërmarrë planet që ke, në mjedisin më logjik dhe më të bindshëm natyror të mundshëm. Mbi të gjitha, fiksoj mirë këtë fakt në mendjen tënde. Vetja jote tjetër nuk do të punojë për ty. Ajo vetëm do të të udhërrofej në mënyrë inteligjente se si ti arrish objektivat në jetë për të plotësuar dëshirat e tua. Dëshiron të udhërrofeheni nga besimi apo doni të lejoni frikën t'ju kaploj? Vetja jote tjetër do të ndihmojë të bësh realitet planet e tua. Por më shumë duhet të dish se ajo fillon gjithmonë nga dëshira jote më e madhe. Dhe në këtë kohë dëshira jote më e madhe është ajo e cila të solli deri këtu, që të publikosh dhe të shpërndash rezultatet e kërkimeve për shkaqet e suksesit dhe dështimit. Ti e parashikove se do të duhej përafërsisht 25.000 dollar. Mesmorisë atyre njerëzve që nje, gjithmonë është një njeri i cili do t'ja para sa herë të kesh nevojë. Fillo tani dhe kujto të gjithë njerëzit që nje tek të cilët beson,
se do të ndihmojnë nga ana financiare kur ti të kesh nevojë. Kur të vinë në mendje emri një personi të duhur, ti do të kujtosh më një herë për të. Komuniko me atë person dhe do të shohësh që ai do të jetë shumë i gatshëm për të ndihmuar. Kur ta takosh, tregoj atij kërkesën tënde me po atë terminologji që do të përdorej në kurset e tua të transaksioneve në biznes. Mos ndrysho asgjë nga ato që të ka thënë vetja jote tjetër. Nëse i kundërshton udhëzimet e saj, ti do të përballesh me një dështim të përkohshëm. Vetja tjetër do të të mbikëqyrë gjatë gjithë kohës dhe do të vazhdoj të të drejtoj, derisa ti do të duash të mbështetesh tek ajo. Largo nga truri yt mendime dyshuese, brengosëse, frikën dhe ndjesinë e kufizimit. Kjo do të vlej vetëm për të tashmen. Fillo të lëvizësh me vullnetin tënd të lirë, ashtu siç ke bërë para se të zbulosh veten tënde tjetër. Fizikisht je i njëjti si më parë siç ka qenë gjithnjë, prandaj askush nuk do të vrejë se tek ti ka ndodhur ndonjë ndryshim. I rash dhomës rreth e qark, i mbylla sytë dhe pastaj hapa. U sigurova se nuk isha duke ndërruar. U çova dhe eca deri te pasyra që të shikoja veten nga afër. Në fytyrën time kishte ndryshuar vetëm shprehja e dyshimit, kurajos dhe besimit. Nuk kishte më asnjë dyshim në mendjen time se trupi im fizik ishte në ngujdesin dhe në ndikimin e një ndjesie të re, krejt e ndryshme nga ajo që kisha pasur dy net më parë kur i bija rreth e qark asaj shkolle në Virginia perëndimore. Teksa redaktoja dorëshkrimin dhe përfundova kapitullin ku trajtohej një nga pikthesat më të mëdha të jetës së autorit, më lindi pyetja. Po ju, a e keni përjetuar ndonjëherë ndryshim të tillë jetësor si ai që ka përshkruar Hilli më lart? Edhe ndryshimi i tij gjithashtu me terma religjioz mund të përshkruhet si një shndërrim, kthim në një fe apo diçka tjetër. Të tjerë këtë ndryshim mund ta quajnë thjesht dhe një rizgjim, shkundje me vrull, ose edhe një shuplak në fytyrë.